shumë ti më ka vra, ka qenë kur më tha këta muslim, thash po ti para 3 vjetë e kanë muslim si unë, FaceTime i ke taku, mos e diskutoj këtë çështje se as katolik si e. Thash për me kanë katolik do të me kanë i pastërt. Kam koleg të punës krishterë, të ma kesh nuk ta lejoj. Unë e kam mbulesën që 8 vite tash i bëj, unë jam njeriu më krenar në botë. Pavarësisht që kam pas sfidat e mia të jetës, pavarësisht që më kanë thonë, po hajde punove që heke mbulesën. Ambira Kelmendi, sociologe, një grua shumë e zëshme, e cila do të thotë gjithmonë na përfaqëson në formë shumë të dinjitetshme, të mirë, sipas këndvështrimit tim personal që e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Mirë se erdha Ambira. Faleminderit Vlera për ftesën, kënaqësia ishte imja. Besoj që edhe këtu kena me kalu mirë, po jo zëshëm. Ma me qetësi. Normal. Këtu, domethënë, unë çata zërat kom pas dëshirë ti me ardhe dhe me pas një ambient të qetë. Faleminderit shumë për mundësinë. Ku jep, domethënë, në formën tënde, jo ashtu duke tentu me luftu, dhe pse ti nuk ke luftu, realisht ke qenë zëshme në formë shumë të mençur, të matur. Edhe po besoj që nuk është ky vetëm mendimi im personal, po është mendimi masës në përgjithësi. Ambira realisht kisha fillu me pjesën fillimisht, domethënë të paraqitjeve të tua, pjesën e lindjeve gjithsesi që e diskutuam edhe paraprakisht që po kam dëshirë, mirë po kam qaq shumë gjana në mendje, me diskutu me ty që po mdoko që nuk më i për mrena 45 minutave me i përfundu. Po sido që të jetë e fundit që ishe me një grua, e cila domethënë vazhdimisht është pjesë e mediave, nuk e di për çfarë arsye, nuk e di për çfarë kualifikime, po pse qëndron kundër një komuniteti ndoshta, është arsyeja vetme po konsideroj, po zëri yt aty ishte zëri i jon, konsideroj të gjithë neve. A mundesh pak më ma përshkru, domethënë, a je përgatit me qenë ashtu? A ke qenë e përgatitur që ka me qenë qaj format? Faleminderit të njerë Vlera. Jo, realisht, unë kam qenë eftume me folë për statistikat pse jo 1500 lindje ma pak si vjetë në Kosovë. Po, grunë fjallë, zonën Ilirida e kom pas në mendje gjithmonë një ballafaqje me ta. Po nuk ka qenë momenti aj. Nuk jam kanë e pregadit me folë që kom dasht me i thonë. Edhe mu më kanë me që shumë sene, në mendje dhe në zemër që s'ko mujtë mi a thonë, po me që kom marrë shumë komente pozitive, më kanë mbështet njerëz edhe publikisht, edhe privatisht, edhe familjar, gjithashtu, për një me jo më ka bo mu një mirë. Ideja dhe qëllimi jam nuk ka qenë asë një moment me ofendu, aq ma pak një gru, aq ma pak në emisione live, po sinqerisht edhe durimi tonë ka njerë i vjen funde. Zoja në fjallë ka ofendu disa herë, nuk e ka herën e parë, e dhash zotit ta ketë të fundit, të pak të në ofendimin publik. Për shkaqe që unë isha një ditë, realisht e kom pa dikun që një vajzës me mbulis, nuk jam shumë e sigurt, bashkë kisha dash dhe njerë mu ku fokusu ta video, i thota e shesa e shëmtume të ka bo shamia. Këshërë mu që shem. Pikresht. Edhe kisha qenë në venin e vajzës tjetër i kisha thonë, po këthau këshëre vetën njerë mojzoj. Ku është shëmtia këto, edhe qka po të pengon ty shamia jam, kur ti prapa vetës e ki një bagazh që krejt njerëz të iriton kur del në për media. Do thotë ti nuk thu kur gjot meqme. Ti nuk e di askon e përfaqëson. Edhe unë u musha shumë lef edhe besom Zot, u kon lutja ma sinqert që kum boko në fundit, kum thonë, o Zot, mundësoma mu ballafaqu me këtë grua. Okej, kur e po qatë emision, ti e bone qëtë lutje? Qatë sekuencë. Sekuencë, okej. Unë e kom pa emisionet saj që u paraqit në për media, ka qenë tendenca në gjithmonë e fyrjes, ka qenë tendenca gjithmonë mi shkel musliman, po çuditërisht, përveç komenteve që tash rrjetet sociale janë bo shumë rrjet komunikativ që se cilit njeri jepet e drejta me u shpreh. Po të pak janë ata njerëz që janë 24 orë argat Facebookut edhe e njohin personalisht një person. Unë Zoën Fjallë nuk e kom njohë personalisht. Unë për Zoën Fjallë kom dëgju që është shumë e papërshtatshme në komunikim, është shumë e papërshtatshme në kontekstin e asaj që gjithmonë mendon që ajo ka të drejtë, kur ta pyetësh për profesionin dhe kur ta pyetësh për statistikat dhe për faktet, thotë që unë jam eksperte për gjithçka.
E të qenurit ekspert për gjithçka e dim kush është. Adin nuk ka koment për me logjiku kush është ajo. Na i dim sot qëllimet e medjave. Qëllimet e medjave sot janë për klikime, edhe me të drejtë e kanë që atë punë e bojnë, pse mos me kliku. Adin le ta bojnë që atë punë, ama unë pësim jam i fundit dje ka qenë që ju kom bo apel medjave që të paktën ndaloja një ofendimin në për emisione, aq më pak grave, se nuk e meritojmë. Anën tjetër, komentet që më kanë bo pak më unikesh, pse ti je në nivel me ta, pse ti ke dalë me debatu me ta, dikush duhet. Konsideroj që ne si komunitet musliman nuk jemi njerëz që jemi të prapambetur, nuk jemi njerëz që gjithkush mundet me na shkel. Nuk jemi njerëz që jemi të paditun, krejt sot shkollohemi, dalim, shetisim, i dim saksisht çka është e drejtë e jona kur jetojmë në një vend që është demokratik, e drejta jam dhe drejta e Zojës së Zotëniut të atij tjetrit mbrohet me ligj. Edhe pse mos me tregu një argument me cilin ti duhesh mu ballafaqu dhe mi tregu që ka dalë se s'jeti me fol, nuk jeti kompetente me fol as për profetin, as më ofendu një gru, ti si e kompetente me fol as për shovinizmin, a nuk e di çka thoj ke diçka. Jo pas ka arë një sërb dhe ju ka thonë jep ju një shqiptarve vo me koncentrat, mas një 30 sekonda vu këthy tha që ky sërbi pas ka qenë musliman. Muslim. Muslim, po Do me thonë muslim. që kjo ka bë shumë përshtypje. Çka i bje muslim? Na jemi lindë dhe rrit, nëse i le dhe rrit në Kosovë, na thoj musliman, jo muslim. Ajo e thike në mënyrë ignorancë, në mënyrë ofenduese. Do të thot, unë që e kisha përballë, e vrejsha një mlef që do i keme shprej, po nuk e di guximin ka e masha dhe unë munojsha me ignoru. Jo që s'kom dasht me jap argumente ma shumë, po dësha me respektu kohën edhe temën për çka isha shku. Po kur e skaloj debati dhe fillun edhe gazetarët me zvetit të ja gju temën njëni tjetrit, e parë që aty e vetëmja që u dashke me marrë fjallën isha unë, se për ndryshe ajo ofendoj, ke këta së më ishin me nalë, mandej si përfundim ju kërkova falje që edhe kom ngrit zanin se nuk është kjo natyre jemja, unë përgjithsisht jo me qetë, flas qetë, po ju kërkova edhe falje, ju thash që nuk është natyre jemja, po zonja më detyroj. Se së është hera e parë dhe fundit, gjithsesi, i falenderona Zotit që ma ka mundësu një ballafaqim tillë. Unë ju kom thonë prap, unë jo me hapun me debatu për Zojan, po të lutem, kur taftoni, caktojeni temën, edhe le të ketë argumente, jo si eksperte gjithë shkafit, po si eksperte e një fushë që i takane, që realisht, ajo më tha përfundimisht që unë jam artiste e popullit, po pyetja ime ishte kush të ka shpallë, artistet popullit, edhe që aty ishte një logjik që do me thonë truni jam, ko gjakom diapazon të njohurive të përgjithshme të shoqënisë të individit, po truni jam nuk mujti me konceptu kush e ka shpallë ato artistet popullit. Me sa e kom pa, Zoja është pjesë e lëvizjes Deçanit. Edhe guximin më të madh. Aty filloi ajo me u shfaq. Pikërisht. Aty e murat famën në thojza. Guximin më të madh ajo e ka marr aty. Nuk e di kon e kam brapa, as nuk du me dit. Unë njëjti thash edhe atë nuk njoh personalisht, nuk du me të njoft. Të kom përcjell për iritim, nuk të kom përcjell që ke qenë një figurë që kom mujt me mësu diçka prej teje. Mirë po. Që kjo ka qenë shumë e mirë. Të gjitha po. Sinqerisht, pjesën që mas shumë ti më ka vra, ka qenë kur më tha këta muslim, thash po ti para 3 vjetë e kanë muslim si unë, fejstami ke taku, mos e diskutoj këtë çështje se as katolik si e. Thash po me kanë katolik do të me kanë i pastërt. Edhe ajo filloi me keq se s'pat argument. Mandi unë iva pa keq, se mendova mos po keq kuptojnë pjesa e krishterëve katolikëve. Jo ti shumë mirë se ti e tregove, ti realisht i ngrite, i paraqitën në pozicionin që ata realisht janë. Pikërisht. Se domethënë se kishin krishterë, mirë fillt kishin ashtu që shtje ke përshkruar. Pikërisht. Unë njoh krishter, unë kam koleg të punës krishter. Natyra jam e të jetuarit në shoqni është me u përshtat, për shkak se na e dim çka jetojmë sot. Duhet me mbijetu, edhe rrethanat na bojnë me u përshtat, nuk kem çare. Unë e di sa të mirë, unë drejtorin e punës e kam krishter. Besoj vlerë që kur kam shku, unë nuk e kam ditë që është krishter, edhe mas 3 dite i kam thonë, më fal, unë e duna me fal namazin. Më tha, po, s'ka problem, a ka nevojë me të blej diçka? Hala e kam atë fjalën vesh. Thash, jo, i marr vet, a din tash veç a ka shnaj pengesë. Absolut. Ma patën loni pjesë të punës ku e kisha një hapësirë
prej kompjuterit te muri edhe një mur përpara që mos mi pengu kërkuj kur e kry procesin e namazit. Edhe ajo më ka bo me pas një qasje ndryshe. Ajo më ka bo me mendu që për një me jo njerëz të pastërt, për një me jo njerëz i kam vlerat e veta. Tash, çështja personale është çështje personale. Njej që shumë respektojnë mu jashtëzakonisht shumë, duna mi respektu, s'ka zgjedhje tjetër. Sidomos kur jeton në një komunitet me pjesën e fesë tjetër. Zoja në fjalë, as nuk e din kone përfaqëson, as nuk e din çka është kisha, as nuk e din çka është prifti, as nuk e din kush është profeti. E vetmi fakt dhe argument që Zoja e kishte Muhamedi ka pas 7 gra. E ç'a din ti më shumë për Muhamedin? Domethënë amuli mbranda asaj nuk kish argumente, gjithsesi unë jom një shumë mirë, qa jom një edhe keq, po dhash Zoti që kome ma mundësu edhe një herë me usqaru me ta, nështë ta qetësia dhe që kjo forma që na debatojme dhe e kemi pjesë natyres edhe na ka eduku feja, e bin që e ka gabim për Nuk e di Ambera pse unë përmendoj nuk e kom vrejt qatë tonin e lartë zonit që ti e tu e përshkru qëta, se realisht e kom dëgju komplet emisionin, edhe me shumë vëmendje, edhe unë realisht thash edhe ma herët unë jam kënaq, e kom shiu në maksimum reagimet e tuja kur i ke bo, se kemi shumë nevojë për njerëz që të reagojnë në forma të tilla të matura, edhe me mençuri, edhe që dijnë domethënë me dhënë një mesazh në çat formë, se ka një herë ti tha dhe durimi përfundon. Po edhe përfundimi i durimit kur shfaqet në çat formë unë konsideroj që është në rregull. Edhe domethënë nuk ka pas aty ton të lartë zonit. Po tash nuk e di që shë ka regullu çështja teknike e mikrofonit. Nështë e kanë ata naj procedur diçka që gjatë transmetimit të rregullojnë. Po ti e ke ndje që besom që ose isha kyç shumë në temë dhe nuk i ndëgjojsh atjerë të fol, po mu dok që toni zonit tem ke shumë i lartë. Edhe që i ka mesazhet bilenjoni prej aty në tha ti tha, nuk e din tha sa zemrat i ke fitu sot. Univa mirë, sinqerisht univa shumë mirë, po të njëjtën kohë tu ardhë te puna tu e mendu, nuk e kisha as idenë çka kom fol, as çka kom thonë, se dash e pa dash, sa do e matur me qenë, sa do e pjekur me qenë, sa do përvoj me pas, është një moment që të hup ideja, është një moment që të hup logjika dhe krejt çka sheh është qysh me kundërshtu ato që po të ofendon. Unë e erdha në qatë fazë. Kur Zoja më tha që ju nuk dini kur gjë dhe vazhdimisht bëni bla bla bla, atëherë ti foqe me statistika, e për ato statistikat jem bla bla bla. Ishin pallavra. Do me thonë statistikat e sociologëve pallavra, statistikat e muslimanëve pallavra, gjithçka për to ish pallavra, derisa u detyrova me veç çka jeti me profesion, hajde të fokusohem profesion tonin. Unë e flas edhe për profesion tonin, asa s'muj me kon eksperte që shje ti, po unë flasim, s'është problem. Atëherë më tha, jam eksperte për gjithë shka ka pak. Okej, thash, val, po, këtu duhet mi nalë pak sanet, se unë s'jam eksperte për gjithë shka ka pak, unë s'jam eksperte për profet, unë e kom kry vitin e partë FSI-s, po unë s'mi mi thonë vetës që jam eksperte e islamit, se një emision ma herët, kur fola për zonjën Iqbale që ishtë tendenza në saj me hy në Big Brother, isha një paraqitje, edhe më thanë, edhe o gjallartë tha jetojnë që shdojnë vetë. Thash po se cilin hoqë, thash e pa ta përmen me emën, hoqën Shefqet Krasni që thash kur do që ta pyetsh për halalin edhe haramin, kom e ta e përgjigje në njejtë. Thash saj nuk jeton me parimet shoqënisë, ai jeton me parimet islamit. Kurse Zoja, edhe aty e bona pyetjen, thash më falni, kush është teologe? S'po kuptoj, thash kush ja ka lënë emrin Zojës teologe? Tha jona si kemi thonë, tha po ajo po i thot vetës. Thash unë e hina lexova, kam qef mu pregadit, sidomos kur e di temën. Unë e hina thash edhe lexova biografinë e Zojës. E kish kry fakultetin e gjuhës shqipe. Flet bukur, shqip ekstrem. Më kaq, ti nuk mundesh mi thonë vetës teologe pse ke kry një medreze. Medrezjat mëson që në marr abdes, jo me dalti me fol për fetfa. Jo ti me shku në Big Brother me ju jap njerëzve fetfa, jo kam nevojën e mi kthy ata në islam, nuk është vendi dur me kthyt në islam një grup njerëzve, aq ma pak kur beshojmë çfarë po ndodh aty. Që përbej Zotit këtë vetë është për iritim. Nuk e përcjelli për knatësi, e përcjelli me kqyr deri ku po shkon që kjo shoqëni. E përcjelli me kqyr çka po ju servohet njerëzve sot. Njerëz sot me zipresin me krypunën, me shku... Në aspektin sociologjik, më fal që po ndërprej Ambera.
Do me thonë qaj është shpi, qaj degradim që po shfaqet, 24/7. Qysh po mendon që dikon në rrethin ton social ose në shoqnin ton disa vite tutje? Se okej, qëtash mundemi mos me vrejt shumë, mirë po mas 10 viteve, po konsideroj që ju si sociolog mundeni pak a shumë e i ditë disa parametra se qysh kanë me ndryshu konceptet tona. Po, Vlera, sociologjia si shkencë nuk është që zbulon diçka. Sociologjia si shkencë merret me fenomenet aktuale. I trajton mirë ose i keq trajton. Tash varësisht qëllimi i njerëzve që i studiojnë. Për mu, fenomeni i Big Brotherit prej vitit parë që është ka botë në Kosovë ka pas 80% gjana negative, dukuri negative, sesa pozitive. Pozitive që ka mundu me thonë, s'ka pozitive. S'ka. Fatkeqësisht s'ka pozitive, po A ndikon, apo mendon që ndikon që ma vonë disa gjana që kanë mu na si normalizu. shoqni po? Kanë mu normalizu. Në edicionin e parë kujtoj që ka qenë një djalë që heru bëjke vajzë, heru bëjke djalë, po kur dilke normal, dilke si mashkull, në përprajme dilke si... Besa me kom këqyr për me studiu deri ku shkon që kjo çështje. Në edicionin e dytë ka qenë një vajzë, në fakt një djalë tjetër që shto që i thirr popullin me këqyr për shkak paraqitjeve ti jashtëzakonshme. Në edicionin e tretë një mashkull që është bo femën, tash në këtë edicion kish gjithçka. Kish gjithçka, po për mu ka qenë fatale ideja kur më kanë thonë a mund është marrë nesër një medium se kena me folë për zonën e Iqballit që po futet në Big. Unë e kom dëgju si lajm, po besom kom mendu që po luajnë mediat me ta. Besom që kom mendu që është diçka jashtëzakonshme, thesha që shpile janë, kjo është e zoja mja u mbyll. Të paktën që të pjesë po. Kur ma faktizun, edhe më tregun që ai ka thonë po edhe i ka qu teshat aty, për mu kjo alarmante. Edhe thash kush është pjesë e panelit, tha veç ti. Thash kofra veçon, thash unë do se la me ja qaj. Jo, tha dhe kom e dalë dhe ajo live. Thash s'është problem, unë e kisha pas edhe një herë një paraqitje me ta. Ka qenë tema gjatë fushatës zgjedhore, kanë shku dikush prej partive, s'po më kujtohet, edhe kanë majt meeting në xhami. Edhe kanë hy mathon. Edhe zoja në fjallë të kjo është normale. Thash zoj, nëse din që është pa pastërtia, thash ti e din që qatë ven ku bëhet namazi, thash du të me kanë pastër, pse me hik me mathën ata. Po jo xhamia është ven i popullit të jo kështoj, okej, thash, let jetë ven i popullit, let respektohet ven i popullit qysh është parimi i xhamis. Thuju dathno, kërkush nuk po thot me bo, për një me është ven i popullit, po jo ti me arë me shkel ven i ku dikush tjetër e që të ftyrën. Është ignorancë totale. E ajo e mbrojke, nuk e di që ka qenë qëllimi, a ka qenë mu kyqën politika me fitu poena që ka pas me im, nuk kam ide që ka qenë qëllimi, edhe po e pres edhe në pjesën e dy që po më paraqitet, ndërkohë në gjatë emisionit e qoj një mesazh që unë e kam kontrat me Bigun edhe nuk guxoj me dalë nëpër media, se bla bla nuk, do me thonë, ishtë diçka marrëveshje juridike. Unë e prisha ballafaqimin me to, mas pari me pyet, a jeti teologe? E dyta, nëse je teologe, e din që është halali edhe harami. Aty është një vend ku rrin burra e gra bashk, aty është një vend ku pijet alkooli, aty është një vend që gjatë natës dush me mendu qa me rajt nesër mëngjes. Aty është një vend ku normalizohet gjua banale, aty është një vend ku prekjet lejohen. Gjithçka lejohet, në atë vend gjithçka lejohet. E cilës fe i takon ty që po ta lejon? Nëse është Islami, jo, nuk ta lejon zoj. Mo të paktën shko edhe hën si Iqballe, po mos hën me përfaqësu Islamin. Mos hën me bo thirrje që tash qito fenomenen shoqni unë pengajshin edhe nuk mujta me hasën dikon që po del mi mbrojt. Nuk mujta me gjetë edhe një person tjetër, nështëta se ku mbo të durën, se gjithmonë njeriu është vetë kërkus. Po minimum me dalë një thonë haptas ka daleni se nuk është në rregull, kujna pjevë një drejtën me përfaqësu Islamin. Unë se përfaqësoj, unë e deklarona publikisht, po jo dhe që ati tjetët me ma kesh nuk ta lejoj. Unë e kam mbulesën që 8 vite tash i bëj, unë jam njeriu ma krenar në botë. Pavarësisht që kom pas sfidat e mia tjetës, pavarësisht që më kanë thonë, po hajde punove që heke mbulesën 8 orë, mu ma ka thy shpirtin, po që ajo më ka forcu dhe kom vazhdu tutje. Paralelisht me këto, jom shku dhe kom gjetë vend të njerëz që nuk i takojnë festa. Kjo është e ranë, po është edhe knaqshme të njëjtën kohë. Se njihemi si shoqni
që e respektojnë fenë e tjetrit. Kjo më ka bo mu knaq që toleranca është hala, dikon ekziston. Ka tolerancë fetare hala, po tjerë që po dojnë me keqpërdor, e me manipulu me to, atëherë është çështje tjetër. Keqpërdorimi, do me thonë tendenca për keqpërdorim bajagje e madhe, po me shpresë që, do me thonë, përfaqësimet tona, që edhe individuale që janë, me qenë të mirë fillta kështu, do me thonë gjithmonë ja vlen. Ambera, po vazhdojmë me një blok marketingu dhe kthehem për pak. Herta Kids në Fush Kosovë, përballë kolegjit AAB, vendi ku nuk e keni problem parkingun. Sektori me veshje për të posa lindur dhe fëmijë për 2 gjinit. Aksesor për kuzhinë dhe aksesor dekorativ. Në Herta Kids gjeni edhe veshje për të rritur për të 2 gjinit. Nëse lodheni duke bërë shopping, atëherë keni edhe restorantin brenda objektit për të pushuar dhe kaluar kohë me familjen tuaj. Lodra të ndryshme për fëmijët tuaj. E keni mundësinë që fëmijët tuaj të argëtojnë në Kids Zone derisa ju bëni blerjet. Herta Kids, Kids Zone, Orta Food, Family Clothing Store, të gjitha në një vend. Ambera, i përmende ma herët, dhe më thonë mas paraqitjes tonë të fundit, edhe komentet që thamë kanë kritiku, që normal, nashtë aty pak të kanë bu me shiku prej një perspektive tjetër, mandje ato reagimet e tua, komentet jo të mira, pse po del, pse po ballafaqohesh. Apo mendojnë që na si komunitet musliman kemi pak të nevojshme me ngrit vetdijen në disa pika, në pikat të tilla të përfaqësimit që mu ambientu, do me thonë që kemi te i kalu një stad, ku na kemi qëndru mrapa, të heshtun. Vlera, dikun përafërsisht i kam 400 komente në postimin fjallë, edhe falë zotit 2 komente, një më ka thonë ti e ki veshën arabe, shkoj jeton Arabi, edhe ka qenë kolegi jam i fakultetit, që unë i kom kalu 4 vite në banka bashkë me tonë. Edhe nuk e ku marrë për bazë, se unë e një personalisht edhe është kogja në moshë dhe mërë të kesh mi u qasë, e lashe i një rova, edhe një tjetër ka qenë zoja ka drejt me folë që ka dënë. Edhe qëtu 2 komente kanë qenë që unë nuk, do më thonë, kanë qenë kundër me pjesa tjetër, 388 komente tjera kanë qenë shari ofendime për zojen, të më qitë fakte kush është ajo, të më qitë video për levizjen e deqanit, e tjere. Dhe me thonë, edhe ju këmë thonë, ju këmë lutë zotit i shala së më gjenë për Facebooka, se po më vjenë marre, që kam folë për ta në për statuset mija. Jo më një keq, se qita vetën në një moment në pozitë saj, mbi gjitha është femën, mbi gjitha është nanë, nëse ajo nuk njët keq fëmiu i saj, e kisha një lloj empatie, pavarësisht ofendimeve dhe tendencës saj për me një losë fenë islame. Unë mendoj që ka ardhë koha ka qenë gjithmonë realisht, po ka ardhë koha që tash që njerëz, jo vetëm unë edhe te, ose ai tjetri,
po edhe ata që si takojnë komunitetit musliman me na mbrojt. Jo me na mbrojt në kontestin fizik, se na të ke fundit di me hinë për shtëpia kur të më na rre dikush. Po në kontestin medial, me na mbrojt të e pas parasysh që kemi të drejt me jetu në këtë vend. Njej që ka të drejt me jetu, dikush që ka tikën e veshjes mineq, pantollat të ngusht, kthizën çplut, aty e normale. Po respektom edhe mu se unë jam kontribues si çti shteti. Edhe unë kontriboj për me marrë një pagë ministri, kryeministri. Është reciproke, shoqënia duhet me funksionu në mënyrë reciproke për me konë shteti zhvillum. Tash këto sulmet mediatike, neve na vrajnë veshin momental. Po e jona e keqja jonë është që në asnjë moment kur s'kisha dasht me injoru as ajetin kuranor, as hadithin. Po unë mendoj që ka ardhur koha që me ngrit zonin pavarësisht që na kemi hadith që thotë nëse largosh për një debati të kini e shpi në gjenet. Po, largohemi, nuk është problem. Ama, nëse unë kom u përqesh sot, kom u përqesh nesër edhe nana jam, qofte gjallë, qofte vdekne. Sa ju thot, ty t'ka linë dikush e qaj dikushit ka mësu, të pakten mi mbrujt ftyrën atyne, të pakten mi ju tregu që ata kanë kontribu që na mu eduku, edhe mos më najtë në heshtje. Unë është një shumë motra që kanë kry fakultete, edhe për shkaqe që i kanë bodo fëmi kanë vetë në përshti. Unë e një kapacitetin e tyne, unë e di që kanë me thonë. Besom që më kanë shkru, më kanë thonë, më ka duk që po flasë vetë. Edhe jom një e përmbushën në kontekstin asaj që s'ju ka jep asaj mundësia. Nuk ekziston as një mënyrë, mos me pas dikush guxim, me mbrojt një fakt që është ekzistus. Fakti ekzistus është që unë jom që kjo. Në ta marrë të menja më mballafaqu, a di, as di është proces tjetër, është tjetër trajtim. Amo, unë e jam që kjo, unë e kom e mbrojt që ta që e kam vesh, unë e kom e mbrojt qatë pjesën që kur e kam kohën në namazit, unë e kom e kry kohën në namazit. Unë kom e mbrojt vlerat e mija, njëjtën kohë tu mos ti ofendu vlerat tua. Edhe mi bo këta njerëz me kuptu që na jemi të barabartë. Që është e xhenetit e xhenemit është çështje tjetër. Ato e vlerëson Zoti, elhamdulillah që është, edhe është një ditë e gjykimit që krejt sanet kanë me dalë. Amo, çështja në këtë shoqëni, unë menoj që sinqerisht ka ardhur koha dikush krejt, kush ka argumente, me dalë me mbrojt vetën, vlerën familjare, vlerën e shtëpisë vet ku rrit, prej ka dalë, te kush jeton, se këto janë vlera që pak aty, pak tu krijohet shoqënia. E tu i lana, tu i jep hapësirë, edhe kësaj edhe asaj tjetrës me dalë me fol në emër të Islamit, për moshë pak e ranë. Se ka njerëz ma kompetent. Unë vetë e praktikoj islamin për moshës 14 vjeçare. Po asnjëherë nuk i thom vetes jam kompetente për me fol për një temë caktuar. Ose thom, ta lexoj ose ta pyes dikon, atëherë muj me ta jap një përgjigje që e ka për shpejt. Po në asnjëherë nuk marr koment, adin vullnetin mi thon prej vetës, po unë e di që të pyetje dhe po ta japi një përgjigje. Jo, s'jan shprehje. Ose janë shumë sane thjeshta që më vesin qysh muna me fal farzën e sabahit. Që ki drejt është teknike, atin është çështje teknike. Amo për çështje madhore nuk e marr guximin. Sidomos media. Më thonë, në baza individuale mundesh ka njëherë ndoshta me jap çto që po thu çysh e fal sabahin, ose çysh e bën një veprim caktuar ose agjerimi ose çka do, baziket. Por realisht kur po vjen puna me bu prezantim, publik. Dhe çfarë guximi ti e fton dikon që nuk është kompetent, ose do me thonë çfarë guximi merr individi me jap deklarata fetare kur nuk është kompetent u e ditë sa o gjallarët i kemi na të mirë fillt, me thonë që munden e kanë kompetencën me mi folë që ato tema. Fatkeqësi e madhe është që edhe hoxhallarët për injorojnë pak mediat. Ose hoxhallarët po duhet me kon një podcast në qëtë formë që e kanë qetësinë e vetë. Mu mi numru 3-4 hoxhallarë që dalin mu ballafaqu. Edhe unë e kuptoj se vet Islami, vet petku mbi cilin vishën, mbi cilin dalin, nuk ju lejon me fol diçka më shumë. Unë i kuptoj krejt, është shoqënia që ajo që gjykon, që hoxha çka po thot, ose që hoxha që ngrit zonin, ose që kjo ose kjo ajo. Amo është momenti që parimisht me kërku rregulla mbi emisionin. Nëse ngrit zonin, unë ta lëshoj emisionin. Thjesht mi vnu kufit e tu. Kur i vnan kufit e tu, a i kom e ndëgju argumentin tanë. Se unë e kuptoj se sot janë njerëz si kulqedra, munohen me të... Ajo zoja a ditë të kemë lef, a ditë e qitë keni farë urrejtje prej shpirtit vetë, që unë u irritova në një moment dhe thash,
deri ku shkon nëse e lejon kjo, adin, ka edhe asi plot që sillen e për media të ndryshme, unë i kuptoj totalisht. Anën tjetër e kam punën e vet. Hoxhallarët japin përgjigje për sene dhe për gjëra Ta gjuhen me idenë që po dojnë mi tregu hoxhës për punën e vet, qysh si me thonë arkitektit mos ma bë derën çtu po çatje. Pikërisht, domethënë të ndërhyjnë në profesion edhe ti mendon që ai për një po din më mirë se ti. Tu e na shkalo çato. Atëherë gjithkush po flet për Islamin. E që kjo është pak e rënë. Se ja jep të drejtën se cilit ignorant në këtë fe, në këtë din, me thonë profeti ka pas 7 gra, jo, 13 i ka pas, e qka tash? Qka po donë? Atë ka pengu ty na i san. Po a i ka pas me të drejt, a i ka pas me leje. Pa dash me ofendu kërkon, ka njerës që janë të prirur në përfe tjera që i kanë abuzu fëmit, edhe në thirë në petkun e klerikut, s'po du me përmen fej. Se nuk i kanë abuzu me fëmija, ata i kanë keq trajtu. Kjo është fakt, kjo është pjesa tjetër ku thot lejohet martesa 12 vjet, po kisha në Romi kishe ju fejesat 7 vjeqare. Që, fakt 7 vjet. Lejohet fejesa. Po, martesa 12 deri në 14 vjet, ja u kish leju kisha në Rom. E tash ti do me thonë, dikush do të me folë për këto sene. Pse gjuhet gjithmonë mu gjyku musliman për diçka që ekzistojnë edhe në fe tjera? Pse na me konë të përqeshurit, pse na me konë njerë që gjithmonë vazhdimisht na gjujnë gaca, na thojnë një një kështu, mandej na kanë akuzu edhe për çështjen e terrorizmit. Pret ka dale, kush është ai që ka shku atje? Merja pak bazamentin bazamentin fetar, kush e ka qu, për çka ka shku, nështë ai shkreti ka pas nevojë për pare, u kon arsyeja dhe rruga e vetme që ai me mbrojt familjen. Nuk e dim, po kur u shku atje ka pa rregulla tjera. Për mi u përmbajt rregullave ka shumë mjekrë, në dal ka thonë Allahu Ekber dhe jemi në rregull. Po pret pak mos gjyko. Unë e dim një grup që kanë shku prej këtuajt, s'po du me fol as ku janë, as që ka ndodhur me ta, po e kam pas një arsye. Besom se kur gjë nuk ndodh pa arsye në këtë botë. Gjithçka është caktimi i Zotit, na e njohim, shkenca e sociologjisë është gjithçka e koncentruar në shoqni, edhe komë ndodh, dashur e pa dashur komë ndodh. Po të kuptoj. Ambira e përmenda në fillim, do me thonë pjesën e lindjeve, se realisht që tu ku dulem, duke fol për atë grun, ju keni qenë të ftuara me fol për pjesën e lindjeve. Natalitetin. Edhe realisht po do me thonë më fokusu pak edhe të qajo pjesë, edhe pse për ty në ashtë ta një farë switch i kështë shumë i shpejt, po shpresoj që nuk është problem. Jo, ndërlidhjet janë pasër dhe problem. Edhe, qka po na bën sot, qka po i bën gjeneratat e reja pak me hezitu, do me thonë prej lindjeve, që në shkolla, për shembull, nëse i shikojmë para disa viteve, 2-3 gjeneratave, klasat i kanë pas ma shumë të mbushura, sot nuk ka numër 40 me aq sot di në klasë. Më kujtohet mu kur kom qenë klasën e parë, deri në të pasën kemi qenë 45 nxënësa. Ka 3 vjet, dikun edhe ulshin këtë pjesën knena që me përmbush numrin. Ka qenë ndryshe, shoqënia, lezeti, gjithçka ka qenë ndryshe. Vlera ekzistojnë disa faktorë pse ndodhin nataliteti. Mas pari është migrimi, janë kushtet e këqija ekonomike, janë martesat e vonshme. Këtu te martesat e vonshme mandej kisha mundal pak te pjesa e femnave që kontesti hormonal fillon me uzbe, nuk prodhojnë vezora aq sa mundën me lind fëmijë sa dojnë. Vajzat tash ma shumë fokusohen te karriera se sa te familja, që për mua është komplet arsyeshme. Nuk konsideroj që nuk është normale nëse një vajzë don me kone avancume edhe nuk e ka për qëllim edhe për plan familjen. Për mua është normale. Migrimin e ceka, kushtet e këqija, edhe një detaj që më shqetësoj shumë, ke nanat lehona që nuk i kanë kushtet e mira. Nëse e lind fëmijën e parë, edhe fëmijën e dytë, i tretit rrezikon me hub vendin e punës. Edhe fëmiu i tretë kërkon kërkesa, i ka kërkesat e njëjta si 2 fëmijët e parë. Nëse kjo s'punon veç me një rrogë të burrit, është shumë problem me përmbledh pagesën e kopshtit. Është shumë probleme me përmbledh pagesën e çantës, shkollës nesër, mas nesër, ushqyeshmëria, veshja, mbathja. Janë shumë faktorë që sot thojnë inshallah mirun Zoti qta, se unë nuk do me bo fëmijë ma shumë, t'ja u bëj kushtet që tyne. Migrimi është pjesa tjetër që
ndoshta largësia familjare nuk nuk e mundson me pas fëmijë ti çdo vit që kanë bërë përpara 5-6, kanë bërë një pauzë, kanë bërë prapë edhe një tjetër. Mandej kushtet rrethanat në atë kohë kanë qenë ndryshe, kanë jetuar njerëz me blegtori, kanë jetuar njerëz me pjesën e kanë punu tokën, i kanë majtë fëmijët me çato të mira që ja u ka qu Zoti. Tash s'punohet toka, s'ka blegtori, s'ka kafsh, s'ka lop. Adjen janë fokusu krejt me arë në qytet, mbanes lopa s'mahet, as dhia, është shumë problem qysh me mbjetu, çkrejt që ka bojnë është me i bo 2 fëmijë, me i rritë në kushte normale, dhe ata kur të rritën, do me thonë piko moshës 4-5 vjeqare, ja ushtin kry që na kur plakum kena me jetu vetë, jo në përbëmu që ke më shqetësan, se kena me metë si popull, në të kalumen e maj men, gjyshi jam thejke, u flit ke për dikon që ish vish një plak edhe një plak edhe ata sërbë, në për fshatra, në për pjesë rurale. është ditë kush janë ata, tash është normale. Rast specifik. Tash është shumë normale me jetu një plak edhe një plak vetë, për shkak se kanë dalë fëmija, e këqyrë se cili jetë, mu që kjo vëm shqetëson, okej, në regull, a i ka me jetu vetë, se pe dim ku po jetojnë, po ti mos jam bjellë në kry, ti bane me u binë që a i e ka një përgjithësi për ty deri sa të vdek. Se ti pe liranë në start, ti pi thunë ka me jetu vetë, qysh jetaj, tani, jo, ka dale, nuk është qashtu se kur ka pas nevoj fëmija për ty, ti je kujdes, më kam jaftu lumëturia ti, nuk është gjithë shka lumëturia e fëmijot. Lumëturia e fëmijot është kur trenë edhe ty ofër, se ti ki nevoj ta shkarë, koha që ki nevoj për ta. Edhe pi pregaditim gjeneratat e reja që me kanë totalisht pambarun, që kjo pavarësia po kushton shumë. E që kjo kushtimi i madh e ban që, për shambull, 2 fëmijë, 2 vja u merë ka një banes, po e za shambull një vajzë një djallë, që do koftë, që aty në mja u bo kushtet, pjesa tjetër, s'ka rëndësi. Që atë qënë Zoti, po Zoti i qanë, sa a i ka premtu që kujdeset për neve, ama nuk do të thotë që ti me i parapri një fenomenit keq. E çka po mendon Ambira që na ka sjell në çet pikën që mos me pas, do me thonë që she përmende, që mos me pas buqësi, blegtori, krejt me tentu me ardhë, do me thonë me bu një punë në qytet, në Prishtinë, kryesisht, po në qytet, konkretisht. Mendoj që janë aspiratat e punës, shkollimet. Unë e vetë, po nisna prej vetës personalisht, unë kur kom marrë me studime në vitin 2010, kom bet këto, që më këthy ma në Mitrovic. Për shkak se më ka lidh puna, më ka lidh masteri, tash më lidh martesa. Do me thonë, detyriohesh me kriju një rreth tanin, qaj rrethi ty të banë me pas me kriju rehabilitetin tanë, mirëqenjen tane, edhe pjesa prej ka ke ardhë, mbetet veç një vizit njëherë njaftë ose njëherë mujtë, ta shkry qyteti fokusi i madhi njerëzve i ka bo që me pas venet punës ma shumë, me pas qasje ma shumë në për institucione, qofë në për ministria, qofë në për fakultete, edhe orientimi është shumë i madhë në qytete. Njajtë ndodhe në për qytete tjera, po janë shumë atë vogla qasjet. Unë e shoh për shembull kur flas për ndërtim banesa, kur i shoh mbrana 2 viteve banesa është e përfunduar, kjo është shumë shqetësuese. Gjysa janë të zbrasta, po ato një ditë kanë u mush. Edhe fokusi i madh këto, që sot njeriu jeton në secilën çfarë do kushte në Prishtinë, se e ka shumë atë lehtë, se sa me shku me jetu më një fshat, e që për mu është nacia më e madhe, mi u bo hizmet lopëve, me bo bylmetin që kam bo për para, shëndeti është atje. Po halon njerëz nuk po dojnë me kuptu që këto kemi ardhë me marrë smundje prej loqit, prej bërlogut, prej tymeve të kerreve, po kemi fillu paka shumë me u vetëdisu që nuk është gjithçka ngulfatja, nuk është gjithçka punë shpe. Po përfundon qaj entuziazmi për mu ngulfat. Kemi ardhë në një fazë që njerëz po mendojnë qysh me i qësaj dinamikës qyteteve, kanë fillu po ndërtojnë shtëpit reja, në për fshatra, në për periferi, po jo me punu tokën. Prap kjo ana e po mbetet. Lektoria është pak njerëz që i kanë këto, ja din vlerën dhe lezetin dhe ata nuk dojnë me unda për ty në asnjëherë. Për me shiju në qëtë pjesën e qenurit bashk me kafsh, unë i kam 4 maca që i ma i shpe. Se më ka mungu pjesa që shëm rritë, kur jëm konë 4 maca i kënë në banes, mrena në banes. Mrena në banes.
Edhe besom që janë krijesat. Shpresoj që këtë podcast nuk e dëgjojnë fëmijët e mi, po? Krijesat më të bukura të botë, nuk e di, domethënë është patjetër duna me ndalë një minutë për këtë pjesë, unë e përjetoj e di çka bojnë çdo ditë. Është pjesa më e mirë që na herë ku mujt me përjetu. Me ardh maca me të me fal sabahin, Apo? mi shtin gishtat e ngoj derisa të çon. Apo? Okej. Gjithmonë në kohën e njëjtë. Në kohën e njëjtë, edhe e kanë me faza. Njëherë njona, njëherë tjetra, edhe si të qona me marrë abdes, ato flajnë, nuk isha ma. A më rëndësishme është që unë jom qutë. Ato e verifikojnë që e kanë bot tik sabon. Definitivisht është tepër interesant qasja me to. Kur më vrejnë që jam diçka e lodhne, qohen bojna i gjest për më detyru mu me kesh, qona i njeku, knaqna me to. Po du me thonë që jeta me kafsh, me shtaz, sidomos me maca, me sane që i ka leju Zoti, na e dim që na ka leju Zoti, është knatësi shumë e madhe. Të ban me haru rutinën dhe përditshme, të ban me haru stresin, të ban me haru se dashnin që ta japin macat, definitivisht nuk kam pat as dashnit e njerëz. Ju lakmoj shumë njerëzve të cilët ndjehen në raport me kafshët si ti. Ju lakmoj shumë se shumë kisha dasht mund ndjeq ashtu, po nuk moj, nuk përmendoj, nashta nuk kom tentu mjaftueshëm. Arsyeja është fizike apo psiqike? Po psiqike 100%, domethënë nuk më ndërvepru shumë me kafsh. Edhe edhe më pëlqen shumë kur i dëgjoj njerëz që flasin si ti thash me kaq entuziazëm, domethënë konkretisht për macat që mundesh me funksionu me to edhe brenda ambientit banesës, edhe pse kom pas 2 herë maca në shtëpi. Po nashta nuk kom punu mjaftueshëm me veten unë mu ambientu, për çfarë arsye thash, shpresoj që fëmijët nuk e dëgjojnë këtë podcast. Edhe madje më kritiku që paska njëri me 4 maca, na një nuk e kemi. Vlerë unë i kom pas 28 maca, po thash shiqyr Zotit kom rrimi u gjet familje, tash janë shumë mirë. Rastin e fundit e pata dje një maçok shumë të vogël, ish dalë dhe hecke nërkere. Edhe u detyrova me marr, me çu te veterinari. E qita i kemi në ato faqet tona kër ndërveprojmë, u lajmëru një vajzë e mure, adaptoj, ja gjetë familjen, kërë shumë i vogël. Do me thonë zemra em nuk mundet me leju një kafsh, qas vogël me mbjetu. Në këtë aspektin e qëti kujdesit, adene dhe mu më vjen shumë keq edhe, nashta nuk e marrë najherë. Ta kisha preferu. Po prap, a është zërë mu kujdes për 4 maca? Vlerë, kur ki diçka, kur e ki për shembull unë që i kam macat, vazhdimisht e ke pa që dalin postet me lexu për to. Po. Çka thot shkenca për maca, unë jam befasu. E kanë atë gërgërin që e lshojnë. Domethënë unë kur shkoj në shtëpi, po e di. E ha në buk, shtrin ajo televizori diçka, ajo vjen o te kam to qito, edhe lshoj një farë gërgëri. Shkenca po thot që çajo arterien e zemrës e shëron. Ja hek stresin. Edhe këto kockat e trupit. Imagjinoj në vetën të më ashtu stresin. Po duhet më ambientu fillimisht. Kockat e trupit ja u jepat kollagenin për më ushëru. E na duhet me pagu kollagen. Pikrisht. E shumë detaje tjera që janë stresin e ekun të pas parasysh që të vrejnë që akceptojnë energjin tane. Edhe të vrejnë që nuk je mirë qojnë bojnë lojnë apër me detyru ty me kesh. Të banë me haru gjithë shka që të ka mundu gjithë ditën. Mandej janë shumë interesant kur vjen dikush detektojnë që nuk është i mirë. Shkojnë më shefen për qoshë dhe si dalin. Nuk ka shansë. 2 ditë me naj qaj përsante, unë 2 ditë ato nuk i dalin. Mas 2 ditë me shku ato dalin, më këqyrin, shkojnë marin erë të vendi ku jenë kanë. A e maçoka? Krit maca i kam, krit i kam femna, po. Maçoka që në halama dashtën, po nuk po guxoj me qu se këto i kam tash shumë të shtira dhe tutna që e sulmojnë edhe kështu që nuk po guxoj me qu maçok. Po shqyr po du me thonë që ma ka jap Zoti një mundësi me i marr, me u kujdes për to me u gjetë familje. Tash jam shumë rahat, i kemi qu edhe shtetet huaja në për Gjermania, në për sfidat kanë qenë tepër të mëdha, po kënaqësi më të madhe. Kjo më kanë bo, pse ko marrë deri te që kjo pikë, më ka bo pikresht faktori njeri. Se jo që kam bo qaq mirë, se si kam pas nashta dhe kushtet mi ndimu shumë njerëzve, po i kam pas një 3-4 vene ku kam dasht me bo diqka, po përveç që s'mu kanë falenderu mu personalisht, kanë fillu me ma keq përdor, edhe me ndëgju fjallë për veten që kur s'kam dasht mja thonë, edhe kam thonë këta njerëz janë jo falenderus.
kafsha nuk din me të thonë faleminderit, po nuk të harron kurrë. Që ky keqpërdorimi i njeriu të më ka detyruar me i dashur kafsht. Bile dikush një ditë më tha, po tha ka shumë njerëz kam norda që e meritojnë ndihmën tonë, se mu për shembull një kujdes për një kafsh në muj të më kushton 70-80 euro për një kafsh, për një. Okej. Po, është zalli, është pjesa ushqimit, është trajtimi, po kur t'ja u merr dorën mandej din edhe mi menaxhu. Edhe thash po është e vërtet, po s'kam norit, ja ka jap Zoti mendjen, ja ka jap Zoti shnetën, ja ka jap Zoti vullnetin, edhe ai punet me punu. Kafsha s'munet me punu. Ky është dallimi. Na ka nda Zoti prej kafshëve. Mendja është shumë e këfjellët. Pse s'po punon në zotni? Pse po detyron ti mi thon dikuj pse po mly pare? A din, nuk është qaq ignorant sa mos me mujt mi baj do kolicat e interek si pini veni një vend tjetër. E merr një pak për familjen e vet, e ka fytyrën e pastërt, e ka dignitetin e pastërt. Pse po detyron tjetrin me thon nuk kam parë me t'jap, nashta ka, po jep unë jep ti, jep ai tjetri, ai vohet, që me thon parazit. Parazit në shoqni, e kësi parazit kemi kogja shumë sot. Normal. E më vjen keq për gratë që detyrohen me bëu këtë punë, se për mashkujt prap nuk a dini ignoroj edhe kontekstin fetar nuk është që më afron shumë. Kur i shoh gratë, pse më zoj? Se kibre ti shnetën me dal me shtri dorën për gjithçka. Puna, gjithçka. Sot nuk ka shans me të thonë dikush s'kam nevojë për një pastruese. Puna e pastrimit është puna më e pastër që unë e njoh. Se e bën një vend pastër, të bën mundni dikon mirë që e ke kryer çat punë. Edhe përfiton. Edhe mban familjen, edhe mban fytyrën tënde. Ka shumë faktor që ty të bojnë mundni mirë, është mirë për shëndetin tënd. E ti, bismillah, jap sadak Allahu shpërbleft. Po më shpërblen Allahu, po jo në mënyrën tënde. Edhe besoj që kjo më ka irrituar shumë. Po. Kjo mbështetja pasive një farforme, veç jep, ata rri. Po, na i kemi kriju parazit. Në shoqni na i krijojmë parazit. E krijojmë çat parazit. E krijojmë një parazit në familje që gjithmonë i ka pas drejtat më të theksuar. Ky është vlerë, po flas pak për fenomenin e mashkujve për shembull. Nana tona në të kalumen mashkujve ja u kanë qitë ushqimin më të mirë. Mos e prekni se u lodh gjithë ditën tu punu e ti çka ke bo moj nana jam. Çka ke bo ti, ja ke naj gjithë ditën rata, ti ke bo bukën, je kujdes për vllahun e vogël, e ke la teshën, e ke kuros, e ke palu. Çka s'konsiderohet kjo punë? Do të thotë neve na kanë bo parazit. S'po them prenton, po them edukimi. Stereotipet shoqnore, presioni social, jo se kjo mashkull nuk bën. Nashta këtu mundem më kritiku muslimanë shumë, po unë po e flas një realitet ekzistus. Po, normal. Realitetin që na edhe rezultatet e çati edukimi i bartim na. Mandej po krijohen shumë konflikte në përçifte. Që kjo po bëhen divorcet se ai djali mashkulli kushdo koftu mësu me trajtimin e prindit ndryshe. E sot vallajnë gratë, nuk është që nuk dojnë me trajtu si burr normal, po thjesht kanë dëshirë. Dush më kon. Një pas të drejtat e barabarta, nëse unë pe këqyri fëmin që këqyri edhe te. Nëse unë jam lodhje edhe te, po hajde të bëjmë diçka bashkë. Mos baj, gratë po lodhën, unë pi kuptaj, është shumë e kuptueshme që sot femnat janë të shkelna në mënyrë paqësore. Në qetësi. Qashtu njëj qysh po thonë për islamin që po sulmohet paqësisht edhe na po heshtim e po e pajtohemi me ta, njëjtë edhe femnat, jo se ka thënë nana që djali zvan me i prek pampeshtin, jo prek e qu, ajte se ke dash me bo, grahi tash. Për me konë barabart edhe në kontekstin fetar, profetu kanë i kanë ndihmu grave. Normal. E kemi një shembull shumë të mirë. Na të paktën kemi ku mu ka, ku mu bazu. Unë e tut na keq kuptohna, po nëse ka diçka hapësirë për keq kuptim, duhet me qitë gishtin kryet me thonë pret. A i ndihmojnë e grus tem? Jo, profeti i pas ka ndihmu. Ku shukon ai që i ka ndihmu? Mos e merr shembullin mu bo qysh ka jetun rrethana, po merr shembullin pozitiv që ty të bën muni mirë. E bën gruan, e bën fëmin, është harmonia familjare. Sot bismillah nuk moj me të një mu se jo m'lodhet dhe ajo lodhet. E krijon pak kënaqësit. Kush është faktori i viktimës të fëmia? Po. Ajo është fëmia ndëgjon gjithçka, fëmia mendon që çashtu duhet kur të rritet, me koni një rand. E tjerë që janë tema shumë trona që nështë s'kisha adin është kohë shumë e shkurt me i Ambira, më kanë njoftu regjia që koha na ka përfundu. Kërkoj falje. Për ndryshe unë u kënaqa jashtëzakonisht shumë
E shijova Faleminderit shumë bisedën, pikërisht ashtu qysh të kom pa ditë dhe Faleminderit qysh e kom shumë. shiju. Faleminderit. Unë të uroj shumë suksese në rrugtimin tonë se realisht çdo kush që del edhe flet se ti nuk po fol për Amberën kur po fol, Jo. po fol në emër toni një farë forme dhe po na jep krah të gjithëve Po. që na duhet me vlerësu si komunitet. Faleminderit. Faleminderit Vlera shumë për ftesën, ishte kënaqësi, edhe për këtë pjesë e kam ndru dikon që një ditë kam e kohën këtë tavolinë. Po që është që Zoti të bëjë realitet. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi e dashur. Kënaqësia ishte imja. Mirupafshim në podcastin e radhës.